Mirëmbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhë shëqyrë më në fund më. Në emisionin më të ndjekur, parashikimi motit për sot dhe javët që lanë pas, se kështu është kur i bën punë të dynjas. Java që lanë pas u karakterizua nga shumë era, stuheshi, breshër, qarje rrugës, qarje urash, si pasoj do rishjet edhe njërë bugjeti për vitin 2011. Në jug të vëndit, deti valzuar që ka shkuar deri në 8 ball ka bërë të mundur që ishulli Sazani dalin breg. Kurse në Karaburun, pritet të ketë sërish reshje breshri, reshje gurësh, reshje banorësh, por policia i ka marrë masat dhe ju ka blerë të gjithë policave çadra këtë treguçam. Ndërkohë, java që vjen do jetë shumë interesante. Java që vjen do sjellim me vete diellin, ret, shiun, erën, motrën e vet dhe tezën nga Librazhdi. Era do të frymë me shpejtësinë 512 megabajt për sekond. Ndërkohë që në gjithë territorin e vendit pritet të downloadohen diku ke 20 gigashi. Ndërkohë që në kaskadën e Drinit, nga hapja portave, banorët të Shkodrës edhe të Lezhës do downloadojnë në shtëpitë e tyre diku ke 1.2 deri në 3 metra uji. Falni sekond, shoh mirë. Shpati kjo, Alla. Këto s'kan as 20 vjetë, Alla. Ju kërkojmë ndjesë për disa qaste për shkak një problemi teknik se na u kaput i kabull. Qemi pas pak minutash.